Në Shqipëri, Pra, për duke ul ti këtu, tregon se ke ul nivelin. Pik. Ça thua? Ça thua? Jo, pa, po ta them. Fakt e vërtet se ti niveli ulët je, por erdha për respekt. Lene më nivelin tem, lene po, po. nivelin tem. Atë ta kam tregu. Atë kam 24 orë që ta kam tregu. Dje. Ta kam tregu që nivelit ke ti. Po, bravo. Faleminderit. Çfarë ti ke për thënë? Ke më? Të bëra një kompliment si njeri, e more për tallje. Jo, absolutisht. Absolutisht, biles më çuditi shumë. Në fakt, ndoshta duhet ta kisha marrë për tallje, se ti për tallje duhesh të merresh, po. Thash, më ka thirrë, s'ke gjak shqiptarit, dhe ti thuash reciprok. Jo, unë nuk e kam dëgjuar akoma versionin aty thash. Mirë, mirë. Unë s'e kam thënë reciproke, mendoj kush ka kthyer përgjigje. S'ka problem se nga kjo term jena prish unë e ti. Për i këtë term jena prish unë e ti, për i këtë term. Roger. Unë e ti jena prish për i këtë term. Dëgjo, nëse do. Jam të të një Jo, jo, jo tani po për i këtë term. Për i këtë term jena prish unë e ti, që i kam thënë malit. Okej. Çfarë ka thënë? Edhe kur ta konfirmoj Po mu ba qefi për shembull. Unë s'jam prish për këtë temë, jam prish për atë temë që mali dje s'reagoi. Okej. Për temën e atësisë edhe sa çfarë figure, çfarë rëndësie ka figura atërore në jetët tona. Okej, për këtë jam prish unë me ty prej malit. Ndërsa për pjesën e gjakut shqiptar, jo, jo. thash do ta dëgjoj. Jo, jo. Po, jo, jo, jo. Po, po. Opinionin tem ja jap prapë unë. Me marrë baba unë mu, këtu shkoj jap dorë. Po ti legeni, Lene ta sa të muhabet. Me dhënë prapë, kupton? Ti hajvani. Ja, shife kjo. Niveli ulët, normal që ti prapë do ta prekësh. A e kuptove? Nuk është për atë. Atëherë ti paske qenë tinzare, se si unë tavolinë me më thanë tamam. Atëherë, masi mujt, kjo nuk pin ujë. Masi mujt, kjo nuk pin ujë, Selin. Selin, kjo nuk pin ujë. Selin, nuk pin ujë. Edhe mua si guxon me i Nuk pin ujë masi, masi mujt kjo. Përmendësh lotët për fëmijën e vet, moj. Si? Po ai si prek, po ai si prek atë që më ka bërë kokën. Ai si e prek atë që më ka bërë mu kokën, pa pikë turpi. Kush është ky? Po, Kush është surrati këtij po, klasi hape pra? vetë, Kush po, si përmendësh lotën për fëmijën e vet? Kam marrë, kam marrë babën e ke në Kam marrë me Kush është qetësi, surrati o ti? Selin. O ti avokatja popullit, o Ua, ambasadorja kjo është e paqes. gjëni. Kush është surrati Po, ti? Kam marrë. Po mua ti se di ku e ke babën Nxorre e ke në klipin, përballë. kam marrë me ty si rob. Është unë po Kam marrë si rob me ty. Nëse ti ke lot Kam marrë si rob me ty. O Selin, kam marrë si rob, o Selin. Kam marrë si rob me ty. O Selin, jo, jo, jo. Hajde tani, ec. O Selin, erdha si rob kur doli klipi. O.